Adina vrea. Unë ju pa ta thamë dhe më përpara, edhe mas neshjes me Laçi që bëm. Është normale që skuadrat ketë entuziazëm. Është normale, probleme është që mos të dëmtoj kë entuziazëm. Dhe unë nuk mendoj se ndeshja me Bylisin u hum për këtë arsye. Ndeshja me Bylisin u hum për mos përqendrim në momentet veçanta. Sepse edhe pjesën e parë dhe pjesën e dytë duhet të kishim qenë shumë më të kujdesshëm që të godisnim ekipin e Bylisit, sepse fazat e lojës u krijuan në mënyra të tilla kur ne kishim aspektin sulmues të lojës, që ne duhet t'i godisnim ato, sepse në përgjithësi skuadra ishte e kujdesshme, por nuk kishim shpejtësinë e duhur për të ndërhyrë në zonën kundërshtare. Edhe patëm vendosje të gabuara në zonën kundërshtare. Ajo ndeshje në fakt e rikthye problemin e dëmtimeve. Problemet dëmtimeve nuk është një problem që neshet janë nga java në kryt 5 ditve ose në kryt 4 ditve, tashi është një periudhë ngjeshur. Kështu që është një problem i cili ne kemi pas të mbartur më përpara. Rikuperum Juricin në ko rekord mund të jemi, ose mund të jemi se kemi fut më për para së duhet, por duhet kishin qenë vetë lojtare, duhet jenë shumë më të kujdesshëm, sepse problemi dëmtimeve nuk vjen vetëm nga mënyra e stërvitjes, problemi dëmtimeve vjen edhe nga saj kujdesshëm e ti për të rujtë vetën tatë. Sa përndikojnë dëmtimet e kësë kuatë? Për çdo skuadër ka problemet e veta, për mua nuk ndikojnë fare. Nuk ndikojnë, unë i kërkoj të gjithë lojtarët të kemë të gatshëm. Por unë stabilitetin e skuadrës do ta ruaj me këtë lojtar që kam. Dhe jam shumë i kënaqur me mënyrën e impenjimit të në lojtarëve. Thash dhe herë tjetër, nuk dua alibi, nuk duhet nxirret asnjë alibi në qoftë se skuadra humb pikët edhe themi që skuadra s'ka qenë, nuk i ka vlerësuar ndeshjet e saj. Jo, skuadra ka vlerësuar ndeshjen njësoj si ndeshjet e tjera. Por ju kam thonë dherë tjetër dhe skuadrat e tjera duan pik, tashti ka ardhë koha që sidomos ju e patë se çfarë ndodhi mas neshjes tonë në të gjitha neshjet, kështu që ne duhet të shohim vetën tonë. I kënaqur me atë çfarë ka bërë skuadra në gjysmën e parë të kampionatit ku prisim me titull. Skuadra ka bën, për mendimin tim ka bën mirë. Kishte shumë momente që ne duhet të shfrytëzonim shumë më mirë. Qoftë për pika barazhin, e cila do të na jepte përparësi më të madhe për të pa më përpara, por do të kemi parasysh që kemi marrë pikë me ndeshjet vështira në letër, sepse ndeshjet vështira nuk ka, edhe kemi lënë pikë në disa ndeshje që neve ose juve nuk ju ka shkuar ndër mend. Nesër ndaj Erzinit, një spërskot që Bosnia ende nuk ka fituar. Nuk është problemi se s'ka fitu Vllaznia këto neshje dhe do shkoj nesër të fitoj. Ne çdo neshje kemi përgatit për ta fitu neshjen, qoftë moralisht, qoftë taktikisht. Kështu që do shkojmë, bëjmë një ndeshje kampionati e cila na jep përparësi shumë për të pa për para, për lartë. Profe, mbyllur mërkatoja me vetëm e balen dhe a prisë në një levizje tjetër pakën nga anë e juaj? Jo, unë ja kam lënë dorë klubit të lëvizje,
lojtarëve. Normalisht trenerët janë të kemi bërë dhe orvatje tjera për të marrë lojtarë, por si që ka qenë problemi i Adilit, të cilit është bë oferta, dhe palët nuk kanë radë akord. Është i problemi myllun për mu. Gjithashtu, për të prit, nuk presim diçka tjetër. Por në qoftë se do dalin të orët e fundit mërkatës, në qoftë se do dalin në i gjë pozitive për ne, atëre pse më zvinë skuadrë dhe të kontribuoj direkt, sepse ne zdum lojtarë për t'i përgatit për kampionatin, për fazën tjetër të kampionatit, ne zdum lojtarë që të ndihmojnë në mënyrë imediate. Do të dëshmë diçka për nesër ndaj Erzelit, informacion apo mënyrë e lojës? Po, ndryshime dhe mund të ketë. Thash dhe herë tjetër që ndeshjet kanë qenë ngjeshura, por dhe këto ndryshime duhet të jemi shumë të kujdesshëm për të bërë. Nuk do të thotë që një lojtar nuk luan nesër dhe ka humbë vend informacion. Problemi është që gatishmëria e lojtarëve të cilët do të tirren në lojë. Luajnë të njerëzve që ka spikatën në lojën e bukur. Shumë, është shumë e vështirë, jo vetëm Erzenin e pam dhe me Tiranën, si që nga kam pa ato me Bylysin ose Neshe e tjera. Është një skuadër që lunë me entuziasm, po përveç entuziasmit ka dhe cilësi i brendës skuadrës, sepse nuk është vetëm entuziasmi a i që bënd skuadrën ose bënd ekipin. Albertse. Hajtë, miru pashë.